Doni që aroma e parfumit të zgjas më shumë? Ndihni këto sekrete. Nëse do të duaj të ndanim gratë në kategori si pas parfumit të tyre, atëherë ndoshta do të bënim kështu. Ato që mbaj në një parfum gjatë gjithjetës së tyre dhe ato që duen të nuhasin dryshe shdo stin apo edhe shdo dit. Qfar kategori që i përkisni? Pa tjetër që dëshironi që parfumi juaj të zgjas shumë dhe të mos zhduket pas një kohë. Disa janë më të fort se të tjerët dhe zgjasin mjaft kohë me një spërkatje të vetme. Disa duan pak ndim dhe ne do t'ju ajapim. Filimisht, let ju themi se parfumet me fruta dhe me lule zgjasin më pak se ato me drurë dhe pikante. Kështu që nëse dëshironi që ndruesh pa mundim, këto të fundit janë ato që ju nevojiten. Por nëse ju pëlqenë ato të kategorisë parë, do të ishte mirë tisë përkatni në pjesët e trupit ku ka puls, brenda kyqeve dhe anëve të qafës, por edhe në vende si kërthiza dhe pjesa e brendshme e gjunjove. Një këshil që pa tjetër do t'jundimoju të merë një krejmin përkatës të trupit të parfumit që ju pëlqen dhe t'i vendos një së bashku për intensitet dhe kos gjatje më të madhe. Nëse nuk e dëshironi ose nuk disponohet në treg, përpiqni të shmangni edhe kremrat me një aromë ndryshe, të fortë, pasi në këtë mënyrë do të ngatëroni aromat. Së fundi, ruani parfumet tuaja në një vend të errët dhe të freskët dhe gjithmonë siguroni që të mbyllni mirë kapakët e tyre, pasi ajri mund të ndryshoj përbërjen e tyre dhe si rrjedhoi, ko zgjatjen dhe intensitetin e aromës. Nëse doni të dëgjoni në vazhtimësi video tona, juftojmë të abonojni në kanalin ton. Juftojmë gjithashtu të bëni like dhe komende dhe të shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informojnë edhe miqtë tuaj. Faleminderit.